Sosi është një nga ushqimet e bulmetit më të konsumuara nga shqiptarët. Ai nuk bëhet kurrë i mërzitshëm sepse mund të kombinohet në mënyra e shije të ndryshme. Kosi mund të hahet me të ëmbla dhe të kripura, në mëngjes, drek apo edhe dark, për një vakt të lehtë. Kosi është i pasur me kalium, kalcium, magnez, vitamin B2 dhe B12. Sipas ekspertëve të nutricionizmit, konsumimi i kosit në mëngjes sjell mjaft vlera për organizmin, sistemi tretës. Kosi përmirëson tretjen dhe konsumi ditor i tij. Veçanërisht në mëngjes mbron sistemin tretës nga toksinat dhe bakteret. Ai shëtëson sistemin e rënduar nga inflamacioni dhe dëmet e shkaktuara prej tij. Imuniteti. Kosi ka aftësinë të mbrojë imunitetin dhe ta bëjë atë më të fortë. Imuniteti bëhet më i fortë sepse kosi përmban minerale të dobishme si zinku, magnezi dhe seleniumi. Tensioni i lartë i gjakut. Sipas të dhënave, kaliumi tek kosi ndihmon në eliminimin e kripës së tepërt nga organizmi. Në këtë mënyrë kosi ndihmon në uljen e tensionit të gjakut dhe shëndetin e zemrës. Infeksionet. Kosi është veçanërisht një aleat i grave sepse parandalon mykun dhe infeksionet në organet gjenitale. Kosi përmban laktobacile, bakterie që frenojnë rritjen e infeksioneve dhe mykut. Kockat. Një filxhan me kos përmban 275 mg kalcium. Për këtë arsye, nëse konsumoni që në mëngjes, u keni dhënë kockave forcën e duhur. Bakteret e këshia. Kosi përmban probiotik që eliminojnë mikroorganizmat nga sistemi tretës. Nëse vuani nga fryrjet në stomak ose diare, është e këshilueshme që të hani kos që në mëngjes. Pas aktivitetit fizik, proteinat të kosi jep muskujve aminoacidet që u duhen për të rimëkëmbur pas një aktiviteti të caktuar fizik. Pas këtij të fundit, energjia e trupit është në rënje dhe kosi rikthen atë. Alergjit. Foshnjat e grave shtatzëna që konsumojnë kos rregullisht janë më pak të prekur nga alergjit, thot një studim mbi rolin e kosit. Sipas studimeve, fëmijët që ushqehen me kos rregullisht janë më pak të rrezikuar nga infeksionet dhe alergjit. Rënja në peshë. Kosi përmban pak kalori, por më tepër fal konsumit të tij, qelizat e yndyrës prodhojnë më pak kortizol, që nxit organizmin të humbas më shumë kilogram. Kaviteti. Kosi mbron dhëmbët nga kaviteti, ai përmban acid laktik që mbron mishrat e dhëmbëve nga mbetjet ushqimore dhe bakteret.